Në këtë rrafsh, unë e vlerësoj që politika jonë, me theks veçantë në këto rrethona cilat jemi tash edhe në mungesë të institucioneve, kësi duhet jemi më të rezervuar në reagime, sepse nuk kemë nevojë të e kopjojmë Vučićin dhe Serbinë, sepse nuk kontribon në ta zonë ulljen e tensioneve, edhe pse po e theksoj nuk ka tensione të theksuara në atë pjesë. Ato janë disa grupe, mund t'jenë disa të ri, mund t'jenë disa që dalin pinë, edhe nuk e din çka bojnë deri nesër kur t'ju del pija ju i bim pishman se çka kanë bë, po përkundër kësaj nuk ka ku me ditë sa probleme dhe na nuk duhet t'i frym edhe t'ju japim pompozitet këtyre. Por a duhet t'i kundërpërgjigjemi pra zë Sopjani, sepse mirë e përmende çështjen me qenë se këtë çështjen e të pinës, pra këto janë ngjarjet të cilat ndodhin mes Prishtinës, që ndodhin çdo natë ndodhin incidente. Mirë, po ajo çfarë ndodhi pra në Veri është një rast më herët, madje ishte kërkuar pra ndërhyrja e inspektoratit policor për dikë që ishte dehur atje dhe policia ka neutralizuar se ka qenë dehur. Pra, mirë, po Serbia shfrytëzon si propagandë këta. Si do t'i përgjigjet kësaj? Po kësaj ne do t'i përgjigjemi thjesht me informim të drejtë dhe të mirëfill të partnerëve tonë. Sepse mos të harrojmë, politika edhe reagimet politike ndikojnë edhe në operacione në teren, ndikojnë edhe tek masa në teren, tek qytetarë në teren. Po edhe kundërta, edhe operacionet policore ndikojnë në reagime politike e kështu me radhë. Pra duhet jemi sa më të kujdesshëm edhe politika jonë para se të veprojë, duhet të ketë një koordinim më të ngushtë me Policinë e Republikës Kosovës, me institucionet e sigurisë e Republikës Kosovës, pasi që nuk e shoh të domosdoshme të reagohet çdo herë, nuk e shoh të domosdoshme. Apo zë Sopjani që këtë punë do të dalë policisë, ministri mos merret me si komente pas ka se ai ka përmendur çështjet të cilat kanë bënë që ka bërë krahasim me gjendjen e shqiptarëve në Preshev. Unë e vlerësoj që shqiptarët në Preshev më shumë i takon Shqipërisë, sepse është më fuqishme dhe ka prezencë shumë më të madhe, na nuk është që duhet t'i harrojmë, po Shqipëria duhet jetë shumë më aktive sepse i shkon fjala më shumë. Shqipëria është shumë më e fortë se NATO, na duhet me pranu këta, Shqipëria është NATO, Shqipëria është në OKB, Shqipëria është gjitha organizata ndërkombëtare dhe përkundër asaj Shqipëria është ka bëhet një pikë reference për gjitha çështjet që po ndodhin në rajon e besa edhe në Evropë, po këto ditëve të fundit. Ka samiti i Bashkimit Evropian, mbajt pikërisht në Shqipëri. Muaj, sa i përket reagimit të ministrit Sfeqla dhe zhvillimin në përgjithësi, pra a janë të domosdoshme këto përfshirje edhe të politikanëve, pra në situatat e tilla kur ndodh një incident që është punë policore, madje ai së dia mund të konsiderohet një incident, pra se është diçka e rëndomt aty. Mirë po, në Beograd reagojnë politikanët e tyre, me propagandën e tyre, me mediat e tyre, në ndërkohë në Kosovë është ministri në këtë rast që ka folur. Mirë po, a duhet të reagojë ai apo t'ju lezë, siç thotë Sopjani, çështjeve të policisë që mos t'i trajtojnë si diçka e madhe? Spaku policia do duhet menaxhmenti të reagojë në atë nivelin ashtu siç e biseduam. Të reagojë nivelin profesional dhe të informojë në vija institucionale gjithë partnerët të ndërkombëtar për ata se çka është tentu me inskenu prej palës tjetër. Ministri mund të reagojë, nuk është ndaluar, po ne nuk duhet të marrim shembull prej Serbisë, prej politikave tyre diskriminuese, prej asaj çka ata kanë vepruar me neve, ne të marrim medaljen e njëjtë edhe të cillemi njëjtë si ata. Ne